106 pro. Ndryshimet e fundit kushtetuese të miratuara një ditë më parë në kuvend kanë prekur dhe krimet zgjedhore. Tashmë kompetencë për të hetuar të gjitha veprat penale në lidhje me zgjedhjet do të jetë prokuroria e posaçme pavarësisht vendit se ku ka ndodhur. Me hyrje në fuqi të kushtetutës së re, pritet që dosjet të cilat janë transferuar nga SPAK në drejtim të prokurorive të rretheve, si 84 në dipër dhe fashikulli më i fundit 339 në prokurorinë e Durrësit, mund të rikthehen sërish në prokurorinë e posaçme. Një ditë më parë gjykata vendosi t'ia kaloi për kompetencë prokurorisë së Durrësit hetimin e një fashikulli të dosjes pasi sipas gjykatës komisionerët për të cilët u ngritën akuzat nuk kanë vepruar si grupi strukturuar kriminal. Mes personave për të cilët ishte vendosur masa, ishin dhe dy ish komisionerë të cilët kishin ndorruar jetë. Për ta hetimi pushoi pasi në seancën e vlerësimit të masës familjarët paraqitën certifikatat e ndarjes nga jeta. Ndërkohë dosja e famshme 184, e cila po heton krimet zgjedhore të dyshuara, si të ndodhura në zgjedhjet e vitit 2016 në dipër, është ende e hapur. Hetimi ndodhet në fazën e zbardhjes së përgjimeve telefonike. Dosja 184 u regjistrua fillimisht nga Prokuroria për Krimet e Rënda, pas inkallëzimit të Partisë Demokratike për dyshime mbi shitblerjen e votës në zgjedhjet e Dibrës. Në vitin 2019, gazeta gjermane Bild publikoi disa nga përgjimet e saj, duke shkaktuar reagime të forta për shkak se protagonistë në to ishin ish-ministra dhe zyrtarë të lartë të Partisë Socialiste.